Ka raportime që pas datës 20 në qendrën spitalore universitare të Tiranës nuk bëhen, le të themi, analizat rutin për të shtruarit për shkak të mungesës së fondeve. Si është e vërteta dhe aktualisht po vlerësojmë, kemi të gjitha të dhënat, si thuhet fuqia e të dhënave shumë e madhe dhe një nga mbas e vide nga kjo fush, një nga metodat që kanë përdorur është mbledhja e të dhënave dhe mbi bazën e të dhënave planifikimi i mirë shërbimeve, se sigurisht nuk duhet të mungojë analizat në mes të, po edhe jo vetëm në datën 20, po edhe në datën 30, që muaji ka 31 ditë. Dhe këto po adresojmë dhe do ta zgjidhim brenda aktivitetit. Për gjithë ju që se kuptoni, do të thotë që nga data 20 deri në fund të muajit, në spitalin që sota nuk bën analiza. Do me thënë, në qoftë se po jap shembull konkret, jam smorun, po, i bie që jam në gjendje trënd, se të shtrohesh të QSO-ta, ja i bie të jesh në gjendje trënd. Dhe në momentin që të jenë në gjendje trënd, duhet bën analizat. E kupton se ka shkuar për shembull infeksioni ty edhe dalin rrozat e bardha me mira. E kupton? Edhe s'bën dot analizat me don kurën, pra i bie me vdek. Se kur shkon te QSO-ta, ja, i bie është në gjendje trënd. Dhe këto thon, prit gomart mbi bar, pra nga data 20 deri në 30 ose 31 i bie robi me vdek. Shkurt më abeti, ministri po thot vdisni. Ha? Pra po na thon vdisni, jo shqiptar, po na thon vdisni. Nga data kaç, deri kaç keni për të vdek, sepse analizat nuk i bëjmë. Sepse ti je i shtrum, nuk shkon dot privat o vlla, se je në gjendje trani shtrum QSO-ta, s'ke si shkon as në privat me bu analizat. Ha, ku jemi këto? Del ministri dhe flet me qetësi më të madhe. Ku jeni, jo shqiptar, ku jeni? Dhe thot do zgjidhet deri në fund vitit. Pra, i bie që shqiptarët me vdek deri në fund vitit. Ha? Do vdesin ne. E kuptoni? Pra këtu po bëhet fjalë për jetën e njeriu. Nuk i kanë fajet ministrat, nuk i ka fajet shtetin marr. I keni fajet ju marr. E kuptoni, jo popull dele. E kuptoni jo që s'bën analiza nga data 20 deri në datën 30 të çdo muaji. Nuk bën analizat, i bie që nuk marrin dot gjakun dhe vdisni në për spitale për mungesë ilaçesh, për mungesë analizash, se mungesë ilaçeve është hesab tjetër. E kuptoni sa rënd që më është situata dhe ju dini bëni viral Big Brotherin atje dhe ferma VIP-in? E kuptoni? A e kuptoni? Situata sa serioze që është. Kjo gjë i ndodh kujtdo. Mund ndodhi mu, tjetri, i pasur, i varfër, kujtdo i ndodh kjo gjëja këto. Se të shtrojës të QSO-toja, i bie që t'jesh rënd. Do operohesh, nuk bën dot i kurën e ilaçeve, nuk merr dot ilaçet në kohë vdes. E dini çfarë do të thonë 10 ditë mos bësh dot analizën, ti mund të jesh në gjendje tënde s'bën dot analizën, i bie me vdek. A? I bie ne të vdesim për mungesë analize laboratorike. Të vdesësh te QSO-ta, ja 10 ditë të vdesësh. Dhe ju rrini si dele, dhe ministri ja flet me qetësi më të madhe. Po t'ishan vetë ministrës ashtu do flisja. Pra qkosa populli pranon që të vdesi, zgjedh të vdesi se sa të reagoj, shumë mirë të bëhet.